në keni prit shkëllqyër, jemi kuptuar shumë mirë me njëri tjetrin, në keni votuar si asë njëherë. Jam i sigurt që u kuptum në atë kohë me mesajin e kam për nërë të shërbej Shkodrës. Më siguroj, dhe sot, s'ka ndryshu asë një gjanë nga i mesaj, e kam pasur e kam e të da kem për nërë të shërbej Shkodrës. Sot, sot jam pjesë e një skuadre shumë solide në qarkun e Shkodrës. Jam pjesë e një skuadre të shkëlqyer në gjithë Shqipërinë. Fitoria në këtë rast është e sigurt, të gjithë bashku të qojmë Shqipërinë drejt Europës. Ju falenderoj dhe jam. Dhe tani ftojmë para jush deputetin Pauli Stekaj! Përshëndetje Shkodra, përshëndetje Macia Male, përshëndetje Puka, një përshëndetje të çantë dhe për Tutaqinin. Është një nder i madh që gjithëm sot t'i kërkoj votën shkodranve me sa i t'fitën kra. Ka plot 25 vjet, po në këtë muri që unë kisha një neshje me sa i t'fishtën. Unë da ishte një koreshte shumë e madhe. Për jenë vërdetës të jo të regojmë sot. Në atë kohë nda Shkodra përgjysë musliman e katolik. Edhe u prit me një kureshtje jashtëzakonisht madhe, por unë sa i t'fishta zgjidhëm barazimin. Për të bashku Shkodrën. Edhe sot, këtu, zgjidhëm me sa i t'fishtën për t'i kërku Shkodrës votën, për t'a qeverisë më mirë Shkodrën, për një shtetësi më të mirë, për një punësim më të madh, për një rëndë që Shkodra ka plak shumë ma me kujdes edhe me një pun të përkushtume në të fush. I kërkoj votën që të qëritvet qeveriset komplet në rështet në Shkodrë. Shkodra shumë ma madhe se 5 familje. Ka 23 vjetë që Shkodrë e qeverisin veç 5 familje. Familja Topalli, Luka, Trashani e Bushati. Prandaj unë bashkë me grupin tëm Trilindjes, me besimin e plotë te kryeministri Edi Rama, që Shkodrës do japi maksimumin në sport, në kulturë, në shëndetësi, në rend, në punësim, e në bujësi e në gjitha fushën e veta. Për shtetje qilve, kërkoj votën që në 23 të bëjmë ndryshimin si Shkodër, ashtu edhe në marë Shqipnin. Faleminderit, faleminderit. Dhe tani, fjem para jush, deputeti ynë, Tom Doshi! Përshëndetje Shkodër. Përshëndetje Malsi, përshëndetje Puk. Para 8 vjetëve kur kandidova për herë të parë, Shkodra ishte përçarme. Sepse Sali Berisha ishte arrit me përçar Shkodrën. Ishte arrit me fut luftën e klasave si trashëgimtar i regjimit komunist. Por mas fitores që i pata unë në Shkodër dhe Pavlin Sterka në Malësit Madhe, Shkodra reflektoj. Dhe në vitin 2009, Partia Socialiste në qarkun e Shkodrës mori 4 deputet. Dhe në vitin 2011 në zgjedhjet lokale, ne fitume 8 komunat më të rëndësishme të Shkodrës. Para pak diç, Mrs. Speaker tha se do të marrim 8 deputet.
Njëjtën deklarat bani edhe në 2009-ën, si thar, ne do dalim 9-2. Por unë ju premtoj sot, edhe para Shkodrës, edhe para Malcis Madhe, dhe para Pukjanve, se dhe i shtati në Nikol Deda do të shkojnë parlament. Dhe bashk me Nart Noken, ne do të shkojmë 8 deputet, sepse Lenardi do të vinë me ne. Unë i baj thirrje të gjithë shqiptarve që ecin në shembullin e Shkodrës. Me 21 janar, Sali Berisha me quajti general i vetë shpallën. Dhe më tha se unë do të bashkë ministri i mençëm. Por në fakt sot, me këtë mbështetje që kam, e një vetin general. Dhe do të afitoj betejën për balë Sali Berishë. Me kryeministër Edi Ramën, në Shkodër do të zhdukim korrupsionin në arsim, shnetësin, polici dhe në çdo institucion shtetënor. Dhe i premtojmë gjithë shqiptarve që fitoria do të fillojnë në Shkodër. Fitore, fitore. Dhe tani ftoj para jush deputeten Mimoza Fizi. Të dashur qytetar të Bukës, Malësis Madhe, Shkodrës, jam shumë e nderuar që jam flas sot para jush si bie këtij qyteti, si pjesëtare e këtij ekipi të mrekullueshëm të rilindjes shqiptare, ekipit Partisë Socialiste. Edhe 44 ditë na ndajnë nga 23 qershori. 44 ditë që ditë pas dite do jemi bashkë me ju, për t'ju treguar të gjitha arsyet sepse ju duhet të votoni Partinë Socialiste. Për t'ju treguar se ne duhet i themi stop rënimit më të ishëm ka dhe u ton të dashur dhe të Shkodrës ton të dashur. Për t'i thënë stop varfëris, papunësis, krimit, që të rilindim arsimin, që t'i hapim derën edhe qyteti Shkodrës dhe gjithë qarku i Shkodrës transformimit historik që quhet rilindja shqiptare. Për 44 ditë ne do jemi këtu bashkë me ju për t'ju treguar se vota juaj do të ruhet dhe do të numërohet 1-1. Për t'ju treguar, për t'ju garantuar që bashkë me ju në këtë qytet ka mbaruar frika dhe represioni. Për të qenë bashkë, që Shkodra jonë, Shkodra e kulturës, e traditës, e historisë, e meriton t'i kthehet dritës së shkëlqimit. Dhe ne do t'ja kthejmë këtë dritën e shkëlqimit me qeverinë e ardhshme dhe me kryeministrin e ardhshëm Edi Rama, që e ftoi sot para jush. Faleminderit me shumë mirënjohje për gjithë ju që jeni këtu të shmia e gjallë e të vërtetës se në 23 qershor edhe Shkodra si e gjithë Shqipëria do të votoj për një rilindje shqiptare dhe për t'i dhënë fund rënimit më tejshëm. Lejoni të bëj dy falenderime domethënëse. Domethënëse për
Shkodrën, do me thënë se për Partinë Socialiste, do me thënë se dhe për skuadrën tonë të rilindjes shqiptare. Një falënderim dua ta bëj për dy miq shumë të mirë, për dy njerëz që 4 vjet më parë ishin bashkë me ne këtu në këtë skenë për të filluar betejën zgjedhore. Për profesoreshën Paulina Hoxhën dhe për doktorin Astrid Becin. I falenderoj me shumë respekt për gjithçka bën në këto 4 vite duke e përfaqësuar Shkodrën me dinjitet qytetar, duke e përfaqësuar Shkodrën me integritet qytetar, duke e përfaqësuar Shkodrën me krenari qytetare dhe duke e mbajtur të pacënuar emrin dhe imazhin e Shkodrës si deputet Parlamentit Shqipërisë. Dhe unë jam edhe nip i këti i qyteti. Por, jo si nip, po si një shqiptar që e nje dhe do historinë e këti vëndi, e konsideroj krenarinë e Shkodrës si një nga ato vlera që duhet i ruaj brënda vetës çdo njeri që i thot vetës krenar për emrin shqiptar. Dhe prandaj mendoj që është e papranueshme që në emër të Shkodrës të tjerë përfaqësues një partie që lindi nga ëndrat dhe shpresat që sollën përmbysjen e regjimit komunist të shkelin me këmbë vlerat dhe imazhin e Shkodrës. 23 qershori është dita që Shkodra të bëj atë që ka bërë gjithmonë kur Shqipëria si ka ardhur në majthundës, të jap një vot për rilindjen dhe jo për rënimin, për Partinë Socialiste dhe jo për Partinë Demokratike, për skuadrën tonë me Mimozën, Tomën, Paulinin, Namikun, Saitin, Gentin, Rozafën, Dianën dhe me radhë gjithë tjerët dhe jo për Josefinën dhe për shpurën e saj që e ka turpruar Shkodrën. Duhet bëj edhe një falënderim dytë për një vajzë e cila edhe sot dëshmoj se përkatësia në Partinë Socialiste nuk është përkatësia e pasgjithshme ndaj një interesi personal, por është përkatësia ndaj një vizioni, ndaj disa ideve dhe ndaj një rrugë të përbashkët që nuk fillon dhe nuk mbaron në rrugën drejt parlamentit, po është rruga e përbashkët që vazhdon si betej me ignorancën, si betej me varfrin, si betej me papunësin, si betej me mungesën e lirisë që këtu në Shkodër është bërë asfiksuse. Keti bashdarin! Këta janë njerëzit tanë. Këta janë shëmbuj tanë. Shëmbuj njerëzit qytetarë që në politikë nuk janë për të marë, po janë për të dhënë. Që në politikë nuk janë për vete dhe në vete, po janë për familjen tonë politike dhe me familjen tonë politike.